Do të bëshë bisedoj me zotin Dashamir Shej. Përshëndetje, mirë se erdhe zotin Shej. Kemi në studio dhe mentor Kikin, faleminderit zotin Kikia që jeni sërish me ne. Dishej, çështja e referendumeve ne për hir të vërtetës se kemi diskutuar edhe gjatë në këtë studio, ju e keni cilësuar si një domosdoshmëri edhe një hap tjetër përse i përket të vendimarrjes që në fund ditës do të përfshi edhe popullin. Tani, pas sa kohë është ne jemi në komision e ligjeve, tani sim kështu? Se nuk ka një gjë të re ajo që ndodhi dje në gjykimin tim paktën. Tash komision e ligjeve dje ka kaluar. Ku vend ke sirtarët e kuvendit ka gati 2 vjet. 2 vite. Po them 2 vjet, po minimalisht janë 20 muaj. Sepse kemi dorëzu në vjeshtë të vitit 2022. Oh. E me gjithate, unë prapë e qoj një shenjë të mirë, qofë se kanë dëshirë për të kalu, vënd, po më mirë vënd, se sa kur. Qëpare që drejta referendare? Ne kemi të shkryt me kushtetut, asë njerë së zbatu në Shqipëri, dhe i ka ardhë koha që me thënë drejtë që t'ja rikëthejmë shqiptarve një të drejtë që e ka në kushtetut, që se ka ushtru kur me kushtetut në reja. Se në fakt, të në Shqipëri janë bërë dy referendume. Dhe që është më, si të thushë, janë bërë në kohën kur s'kishim kushtetut, që s'ishe detyrimi për referendum, i zbatohesh paketa kushtetut, se që kemi pas deri në vitin 2008, se në 2098 në është bërë kushtetuta sot. Dhe është bërë referendum për dy çështjet më madhore që mund të bëhet referendum. Një është bërë referendumi për kushtetutën në 94, që u humb, dhe një është bërë referendumi për formën e regjimit. Do jemi monarkia, do jemi republikë që u bën vitin 96. Une, zotëria, mbajmë mën, ju besoj që se keni kapat kohë. Yeah, keni kapat. E pra, të shi, ne kemi bërë referendum për gjëra madhore këtu dhe në munges të kushtetutës. Të shi, kemi kushtetut që u bën 26 vjetë, që e ka të shkrujt me atjetë bardhë, 10 bardhë, edhe për temat cilët mund hapeshin, që nuk janë të kësajt, asajt formës regjimit, të thashtë që është forma supreme, mai lartë e referendume, për tema tjera cilët mund ishe bërë referendum, pësë është bërë se s'kemi ligjë për referendume. Janë bërë dy tre tentative, kam bërë edhe grupe tjera, për para këtit, propozimit tonë. Ta shi këtë propozim, unë e quaj vetëm pak të fatlum, sepse janë brita që ta qoj deri në komision të ligjive. Ta shi da shikojmë, da kalojnë nën për nën, a do binë dakord, do binë dakord, do hynë sal, do a votojnë, s'do a votojnë. Por ama që duke pas kushtetut në ty, shqiptarve ti mohohet e drejta, por referendumet nacionale për temat e mëdhaja, si që janë administrimi i territorit kombëtar, po drejtat e njeriu, drejta politike, atje, ose referendumet lokale, për problematika cilët atakojnë një zonë caktume, një bashki, po e zemë, po marë një rast që është bërë zhuëm tu. A do pranon dhe po e zemë populli të ropojës që të bëjë që një hidrocentrale në Valbon, apo jo. Pse? Po si që vërrit i caktojnë. Mund të bëjnë ndoshta nesër, edhe në Vjos mund të bëjnë diga hidrocentrale. A do bëjë përqende popullit, atje të bëjë këto punë. Ose pse? Se qeverit, jo, po qeverit ka një afat kohor, ka një mandat 4 vjeqar, kjo qeveri që i mërë këto vendime, se hidrocentrale, ku e di unë, një rrugë që kalon, nuk i gjbën do të më, pra janë si gjbën do të më, e i kalojnë mandatin asaj qeverisë edhe në gjithë botën i drejtojnë qytetarve, sepse të thash është një qeveri 4 vjeqar vendosë pra fat gjatë për fatin e një popullë. Ne nuk kemi bërë ku gjë tjetër, që se kam bërë vetëm, e kam bërë me një grup aktivistës, NGO, politike, shëgjërore, kulturale, cilët kam dhënë gjithë nga i kontribut. Detyrimi im, detyra ime, të thash, ka qenë kjo me që kam këtë mandatin e deputetit, për të që, për të fut, për të shty, për të bërë presion edhe mbi ato burokracinë parlamentare, për të fut, për të diskutu këtë punë. Mund të votohet kështu si që kemi propozuar, mund të mos votohet, mund të ndryshohet, duke hynë debat në gjithë parlamentin për këtë punë, por është një drejtë e ligjshme e qytetarëve shqiptarë që ta kenë këtë instrument. Edhe demokracia shqiptare ka vetëm interes në këtë mes. Kupte. E bëjmë të duke nevojshëm? Shikom, referendumi është
një nga format më demokratike, për mes cilave qytetarët ushtrojnë pushtetin e tyre në mënyrë të drejtë për drejtë. Ka patur me të drejtë se sa zoti Shej përpjekje për të bërë disa drafte, ka patur propozime, jam bledur firma për të bërë edhe referendume të cilat në fakt kanë qenë disi më të koklavitore, sepse në referendum populli pyetet vetëm po jo. Po, po forma. Pra nuk referendumi nuk është ligj që populli do pyes, do japi shpjegime, do plotësoj disa formulare etj etj. Forma e regjimit ishte republikë apo monarki, dy zgjedhje. Po, dhe mbaron. Kushtetuta e 94-s ishte po jo, je dakord, si je dakord. Por unë mendoj që në nivele kombëtare referendumet janë shumë të rralla sepse janë për gjëra absolutisht shumë madhore. Pasi pjesa dërmuese e vendimeve merren nga parlamentet, merren nga qeveritë që janë përfaqësime po të popullit, të zgjedhura me votë. Ajo që ka çeduar më shumë në ushtrimin e demokracisë nga qytetarët në mënyrë të drejtpërdrejtë në Shqipëri kanë qenë referendumet lokale. Në këtë drejtim qytetarët janë shkelur me këmbë në kuptimin e mirëfill të fjalës, sepse në çdo vendim, në çdo projekt që është zbatuar në zonat e ndryshme të vendit, qytetarët nuk janë pyetur në mënyrë absolute. Dhe unë pa them nuk po mund bëhet referendum tashi nëse do të bëhet i shkollë në fshat apo nuk do bëhet shkolla në fshat. Por ka procese të cilat e ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë jetën e komunitetit. Dhe në këtë mënyrë komuniteti do duhet të shprehet. U si ndahet kjo? Për shembull, përfundimi i gazetës si TAP do shoqërohej me ndërtimin e ca impianteve në bregdetin Italisë, atje ku do të prekte tokën. Por, si pas banorve të cilët e kundështuan, kjo do dëmtonte turizmin, do dëmtonte jetën në mënyrën se si ata kishin ndërtuar dhe aty do ngritën, reaguan, në bërë referendum lokal dhe refuzuan të projekti u spostuan. Kjo është demokracia lokale, kjo është mundësia që ti jep qytetarëve të shprehen. Dhe, çfarë ka ndodhur? Projektet e shumta që qeverit jepshin në zyrat e Tiranës duke e parë Shqipërinë vetëm nga Google-i, shikonin aty një viz ujë që kalon të përmes malit dhe thoshin hidrocentral këtu, hidrocentral këtu, dhe çfarë bën? Këto shkatruan vendbanime, qindra vjeçare, njerëzit ishin ndërtuar jetën në përluginat e përrenjve dhe të lumeve, sepse aty ka ujë. Dhe në momentin kur ti pret ujin, baron. Mbaroi jeta, edhe për njeriu, edhe për bimën, edhe për kafshën, edhe për zogun, edhe për mushkonjën. Nuk i pyetin njeri. Edhe këtu kemi pasaj të historitë, njerëzit që ngrihen për protesta, përleshëshin me policinë, bëj lajme ne, bëj analiza, bëj komente në për studio. Përfundimi ishte që qytetarët u ndëshkuan. Nëse do ishte mekanizmi i referendumeve lokale, atyre u jepeshin të drejtë të shprehshin. Janë dakord me benefitet që ka zona Krahina nga ndërtimi i hidrocentralit apo dëmtohen më shumë interesat e këtyre nga devijimi i rrjedhës së ujit. E kishin mundësinë për të shprehur. Kjo gjë nuk ju dha. Ka shumë hapësira dhe mundësi ku qytetarët mund dhe duhet ta shprehin vullnetin e tyre përmes referendumit, pa pritur zgjedhje, sepse kam dëgjuar këtë si pretendim që qytetarët mund ta shprehin të vendin, nuk janë dakord me qeverinë se ka bërë këtë hidrocentralin këtu, meqenëse flasin për hidrocentralin. Kur vin zgjedhjet mos votojnë qeverinë, po nuk është kështu. Referendumi është për një çështje të caktuar. Unë mund ta vlerësoj qeverinë me notën 10 për të gjitha punët që ka bërë në shkallë kombëtare, por për një çështje të caktuar jam dakord dhe unë dua të kem mekanizmin për ta refuzuar këtë problemin konkret. Kështu që janë absolutisht të domosdoshëm, do është një gjë shumë e vonuar. E kuptoj. Tash në kushte të cilat ne ndodhemi, ku ka domosdoshmëri për çështjen e referendumit? Aspektin politik. Nëse ja, ka hapësirë. Ja. Referendumin biles më unë e kam propozuar dhe këtë përbashkë me kolegë tjerë, që çështja e sistemit zgjedhor në fundit i drejtohet dhe me referendum. Këtu, kjo kushtetuta jo në ndryshu me i marveshën vitin 2008. Praktikisht sistemi zgjedhor u fut në brënda kushtetutës, u bë një gjë e ngurtë, po u ndërtu që të vertikalizohesh pushteti, praktikisht 2008 a prodhoj pushtet për dy njerëz, për dy grupe politike,
Edhe sot e kësaj dite paguim pasojat e kësaj lloj situate. I hoqën sa drejta presidentit, ju dhanë sa më shumë qillit ministrëve. Dhe me dhanë, sot Shqipëria në i varë mënyrë, edhe pa e kuptu, vetë është bërë një shtetë me kancelarë. Filoj që në kodë Berishës, kë egzagjerimi i pushtetit kërë ministrorë, është kulmutë është i me Edi Ramën, sepse ka shkrujt vetë, forcat të reja politike nuk hynë fushë, sepse ligje është bërë i tilë, që është ndërtu mërë ligje për të, që të mos hynë njëri në fushë. Tjetër, dhe realisht në fakt që nga viti 2008, s'ka ma asë një parti të reja, asë një grupë politikë që mund të mërit marë një deputet në paktë. Dereja ditë kishtë. Ja, LSK-ja është produkti 2004-2005, mori 60.000 votë, 56.000 votë. LSI-ja është po asaj periuda, të regoj që kishë një energji politike. Partitë e tjera, republikanë, guedion, social-demokratë, agrarë, janë produkti asaj kohë, për para, në basë 2008, s'ka kërku që një për... Pse? Sepse është ndërtu me skem tilë që mos hynë njërit në abezdisi këtu më brënda. Ose të hynë kësë qëtë latona. Kjo ka qenë e gjitha. Këtë ku që bërit, të shi si që bëhet kjo. Kjo po që për të bërë politiki shumë e marveshë me disë dy partive, nuk bëhet më, se janë e po shikojmë, ka që vite që zbëhet. Bëjmë që kur bëjmë reformë, zbëhet kur gjë. Që që ne kemi propozuar, a thash 30 deputet, pra po me firmën time ka shkuar aty në parlament, që në qofë se sistemi zgjedhor s'kanë dëshirë me ndryshu, së paktën të ketë drejt popullit shqiptar, më ora i pëlqen kjo, apo donë të ndryshoj këtë punë. Edhe kjo është një drejt, a thash që buron nga kjo ligj që po e aprovum. Po s'u aprovu kjo ligj dhe i propozim që kemi bërë atje bje poshtë, se s'ka vlerë. Për çfarë po bëhet? Një propozim për referendum, kur s'kemi ligj për referendum. Kështu që e quaj me fatë që kjo ligj po bëhet për para. Kush do jetë ardhmja kësaj pune? Varet nga pesha politike që do i japim. Nga dëshira që kanë dhe grupe tjera deputetesh për të ndryshuar realisht gjërat. Kjo është një formulë që të thush për të çarë rrethimin e autokracisë edhe me i dhënë një frymë tjetër demokracisë shqiptare. Aq më tepër që kjo është një gjë pure kushtetutë, është e shkruajtur me kushtetutë. Edhe thuhet aty që qytetarët e Shqipërisë kenë 81-2-shin duket, mos gabofshë. Qytetarët e Shqipërisë kanë drejt ta ushtrojnë demokracinë në përmjet demokracisë delegume, që është kjo që kemi sot, duke zgjedh ato në parlamentin kombëtar deputetët, duke zgjedh në këshillët bashkiak e këshilltarët bashkiak, por kanë gjithashtu thot në mënyrë të drejtë për drejtë, se që është referendumi, ushtrimi i demokracisë direkt pa ndërmjetësinë e institucioneve tjera delegume. Kjo është një formulë që është në gjithë botën, po heqë ke këto demokracite vënume edhe të Balkanit përëndimor, është provu në disa shtetën, përëndim është një normë, po thuj se vit për vit ka nga një referendum, o komtar, o lokal, për tema, sepse referendumi është edhe një këmban, zile, për qeverin, për institucionet që qeverisin, që disa gjëra së përshkojnë mirë edhe njerëzit reagokanë, dilë ka mbil ka firmë, hapë ka një votim për iniciativë tyrë. Shqipëri si ka levërdis kjo punë. Asë një qeveria ka qujtë si një bezdi në i farë mënyrë, se po mëse këshin qujtë tilë, do të këshin gjithë një formullë për të aprovu një ligjë cili realisht ne në të rëndësishme ka 3-4. Për qëfar bëhen referendumet qëndrore, për qëfar bëhen lokalet, kush do jetë numri i firmatarve për të kryu një inisiativë referendare. Kjo është pjesa tjetër, administrimit e numërimit e... është pjesë një procesi zgjedhor. Ne, falë Zotit, e kemi një komision qëndror zgjedhor që e ka burokracinë mënyrës se si organizohet. Absolutisht. Po tek numri i pjesëmarrësve? Numri i pjesëmarrësve ka një problematikë, fakt kjo është problematika, si thosh, sepse në kushtetut është fiksuar që duhen 50.000 firma për të krijuar një iniciativë referendare. Të cilën unë në nivel nacional nuk do ishe dhe kundur, së është një ata e madhe, që ofse është një temë realisht e madhe komtare, edhe 50.000 firma më lidhen. Por në fakt ka dhe një defektit, se kur është bërë 50.000 firma, Shqipëria jo kishe 3 milion banorë. Edhe jeton të një realitet tjetër demografik. Sot përbërë gjithë një më e vogël, një, e problematikat janë rritë për këtë punë, shkala
e emancipimit në i farë mënyrë, edhe kjo është rritë. Do më thënë, ka njerëzit, janë sot mirë keqë më të informumë. Po, ka një informumë. Pak të një janë më të informumë, këtë, por këtë punë, a janë më të angazhumë, kjo punë, ha diskutim, po më të informumë janë, që që ne gjykojmë që numëri do ullë. Edhe kemi bërë një propozimi cili puqë, si të thush, një lojë logike, atje, që i të referendume të kombëtare, tjetë numëri i votave që duhet për një deputet, apo e qëjmë një deputet në parlament me i numër të këtu në votës. Po e bëjmë zëdhënës, ligjëvënës të interesave të caktume. Me njëti numër duhet jetë, ose për referendumet lokale, që tjetë dhe variabël numërit, mos jetë fiks, sepse mundet që nesër ne ndryshojmë numërin e deputetve që i garë dita. Që i vënd i vogël si Shqipëria s'ka pëse të ketë më 120 deputet. A dhe atëhere, ky numër tjetë në varësit të situatës të re. Njëjta gjë për pushtetin lokal, Tirana fjala vje për të bërë një këshilltar bashkak duhen 4.000 sa vota, po për të bërë në përmet duhen 700 vota. Atëhere, ti nuk mund të detyrosh atë të përmetit, mle dhe 4.000 vota për të ku e diun për të vendosë sa gjëra për lumë në vjosës, po e qujmë. Sëpse s'ka logikë, se përmeti gjithë 8.000 votu s'ka. Referendumet lokale absolutisht... Kështu që ne kemi ndjekë në mënyrë lineare këtë lojë logike. Këto janë 3-4 pikët. Pjesa tjetër të thash është administrim, purë elektoral. Si të bëhet fushata? Si të bëhet si fushata zgjedhore? Si të ndahet koha mediatike? Si të formulohet fleta e votimit që duhet përfundoj detyrimisht në një po se jo? Se ndryshë referendumi po mbush me shpjegime, dy faqe, bëhet i paqartë për qytetarën. Atje, kështu që këto janë 5 gjëra të thash këto që përmënda kërësore. Pjesa tjetër të thash është burokracia elektorale. Kjo është një mungesë që e kena në brënda kushtetutës tonë, brënda sistemi tonë, elektoral edhe politik. Të plëtsohet. Popullë shqiptarë të i rikëthejt një drejtë që i mirë keqë i është më hu, që i e kishtë, të thashë. Shqiptarët kanë votu dyre referendumë për gjëra shumë, dhe me thëmë, thelbësore për një shtetë, kushtetutën dhe formën e regjimit. Ta që i vjen puna, mas 30 vjetëve demokraci, s'ka drejtën të votoj, të thashë për oborin e shpizvet. Kja përpatur referendum edhe mund të ketë lidhje me politika, ndikim, ose mund të ndërhy, se lidhje me lokale pa diskutim, po këtu feksisht dhe tek një gërsh politik. Referendumet me impact në politik, mendoj që janë disi më të vështira, sepse kërkojnë më shumë pjekurit dhe informacion. Nëse shkojmë tek referendumi i parë, aji që u bë për kushtetutën në vitin 1994, a i nga një referendum për kushtetutën u shëndrua në një referendum apo një proces të pasër zgjedhor me PS-n apo me PD-n. Se të votosh një referendum, popullit i thuash je pro apo kundër kushtetutës, dhe kushtetutën se kështë lexu asa i që votoj pro, asa i që votoj kundër, thjesht aty doli, a ishte një votim politik për Salim Berishën. Salim Berishën atëko ishte në një egzaltim të pushtetit vetë dhe tjerë, dhe donëtë të jepte kushtetutës ti në formë referendare që të mos kishte pikën e dyshimit më për ta kundështu. E fërcante. Në fakt, populli që votoj kundër, nuk votoj kundër kushtetutës, se kushtetutën dhe se njifte fare, thjesht votoj kundër Berishës, dhe kaqë. Pra, këto që janë, jam dakord me Zotin Shehi që thot, ato që kanë shumë shpjegime mrena, kanë atë, apo kemi historit që u bën para 2 vitesh, ato pyetësore të famshëm të qeverisë, që në një farë mënyre, kishin natyrë referendare të tipit të që dilëshin vareshën për billboarde. A jeni dakord ju që të legalizojmë kanabisin për arsye mjekësore? Po, dhe, po mbi bazën në këtu, mirë atu... Dheri diku dhe ajo, po thuaj se të njëjtin thejnë kapra. Pra, mbi bazën në këtu, mirë atu, në ligjën parlament, sot, edhe pse ishin tashtu qytur pyetësor, ishin një 10 pika ato, se së përmë vindë të gjitha tashin men, në i farë mënyre, ishin referendume, por ishin jashtë tyre procedurave ligjore, u menaxhun vetë nga vetë qeveria, jashtë strukturave... Komisionit Zgjedhor, e kështu me radhë. Jam absolutisht dakord që
metodologia mes referendumeve në nivel kombëtar dhe atyre në nivel lokal duhet të ndryshoj. Nuk mundit, nëse një fshat i cili ka 3.000 banor dhe duhet shprejt për i qështet sektuar, ti së mundi kërkosh atit mbledhi 10.000 firma. Sepse do duhet mi mbledh firmat në Tiran për referendumi që të bëhet në Dibër, për hidrocentralin, në zami, që ata janë banor që janë përpjekur të organizojnë mbledhje firma, shërëgjim qytetare e tjerë. Që që do duhet që ligjit i parashikoj rrethanat dhe kushtet e organizimit referendumit në mënyrë absolute në raport apo në proporcion të drejt me numrin e popullsisë. Dhe kjo madje do duhet të ketë parasysh edhe faktin dhe ndryshimet e pritshme demografike që do ndodhin në mënyrë të vrullshme për shkak të tkurrjes së popullsisë. Por që do duhet në mënyrë absolute të vendoset. Të vendoset për të kuptuar që qytetarët edhe në këtë vend e kanë mundësinë për ta shprehur vullnetin e tyre. Dhe përpjekje ka pasur, janë bërë disa herë përpjekje nga organizata jo qeveritare, apo edhe këto lëvizjet e reja politike që kanë bërë firma, kanë shkuar firma të gjitha me dosje me numra karte identiteti, kanë shkuar KQZ-i, kanë dorëzuar KQZ-i, thotë smiratohet. Dhe se s'kemi këtë ligjin e famshëm. Kështu që përveç se të lobohet publikisht që ky ligj të kalojë dhe të kalojë, kalojë të plotësojë një mungesë kushtetuese, një në parametra më të mirë kushtetuese. Mundshëm jo për të miratuar një ligj për granitur, për të thënë që ne kemi ligj për referendumet, por ky ligj të jetë praktikisht i zbatueshëm në kushtet tona, se mund të marrim edhe ligjin tash si e ka Gjermania, ne hajde ta përkthejmë, ta vëmë këtu, dhe pasaj shohim që është i kostum që nuk mund ta vesh askush, se nuk i përshtatet me... Ligji është vare i thjesht. Ligji ta thash duke u përsërit ka që vite, se janë dhe të mbrënda këti ligji dhe tentativet e kolegëve për para, unë them që i ka marrë një form të pranushme. E dyta, komisioni i ligjive si trupa ma eksperte po e quajmë. Atje më brënda legislativit shqiptarë, për t'i korrigju këto pun, ka gjithë drejtë në Zotit, ka kone mjeftushme për t'i pa, për të ndryshu, për ndërhy, për këtë pun, edhe të, po deshëm mund zgjerohen dhe një debat tjetër publik, po të thash, debati është bërë këtu, është bërë i gjerë, i gjatë, ka 2-3 vjetë për para, të thash, të shijer dhe koha nga ana burokratike për të futë, ndoshtë të shijë, dominojnë tema tjera. Edhe unë jam shumë involvun për atë punë, e kuptoj urgjensën, për shamët që ka për ligjën zgjedhorë për të ndryshu. Absolutisht, edhe do të në qovë se do t'i veja në balansë, sigurisht që do të thoja ligjën zgjedhorë se kemi zgjedhjet vitin tjetër. Por kjo është një ligjë mund t'kaloj vare mirë, muajnë një vjen dhe Shqipëria e ka këtë ligjë, pasaj se kur të bëhet referendumi i parë, se kush janë temat që realisht ja vlenë, dalë e shëshime me tavolinë atje ke bulevardi me mbledh firmat, këto pasaj i caktojnë qytetarë me varësi të debati publik moment. Për mua është rëndësishme edhe fokusi, qëfar do lejohet dhe qëfar nuk do lejohet. Jo më e ka të shkrujt ma të, sepse dhe referendumet ka një fush të kufizume, nuk më të bëgjë referendum për këdo temë. Se pastaj, po, dalim. Por, nëse është të qështë ditë tani, investimi në një zonë të mbrojtur, si qështë tu besoj që ndërkohë që qeveria mund tjetë afektuar nga interesa të ngushta njerëzish, qytetarët janë më të ftohët për të shpre pro apo kundër kësaj, duke vënë balans përfitimet ekonomike që ka vënë vendi edhe... Prandaj nuk i dunë qeveritë... Marveshja ndo shta me Italinë që bënë për emigrantët, që shke investimet në Sazam, po i silë këshu në vëmëndje si qështje që ka në ngërë debat publik e që pjesë e ranimeve... Por e të thash që e përmëndi zotëria, kaloj tubi i gazit, kaloj në disa fshatra në pulje, në Shqipëri kaloj përmesh, edhe su bët paktin një debat që shikohet për e thema, nuk po them se të bëjshë referendum, se shqyrë që kaloj në për Shqipëri, se mirë keqe me afekton në ana, jo mërë se Shqipëri së nuk i, me thënë drejtën, s'kalon kur farë para e se s'mare mas para, në kohën e ndërtimin që vetëm. Në ndërtimin, në kontraktorve, po kaqë. Ndërsa ato në Itali e bënd debat, e futën në këtë loj procesi që ato komunat shkun deri ke nivelli e referendumit, ati e për këtë qëshë. Tregon
Qytetarin, qofse e ka një mundësi, një të drejtë, shpesh herë do ta ushtroj. Mundet mos e ushtroj. Por ka njerëz që janë ndërgjegjësuar dhe mund ta ushtrojnë të drejtën kushtetuese. Po duhet ja japësh me ligj këtë punë dhe këtu unë them që ka interes e gjithë popullata shqiptare, demokracia më gjithë. Çështja e armëve kimike. Po pra. Po, se kjo nuk është investu në një reagim publik po, për ditë me radhë për të shtruar presionin mbi qeverinë. Kjo se ishte referendumi, ishte shumë e thjeshtë. E shprehni. Kjo është një armë e qytetarëve, nuk është e partive politike, sepse nesër këto që janë pushtet mund të jenë opozita, ato të opozitës dhe janë pushtet, por qytetari e ka një të drejtë ta ushtrojë demokracinë direkte dhe të kapërcejë mbi partitë për hallin e vet. Këtë thot ligji s'ka asgjë këtu, as lidhme me zgjedhjet e këto. Do isha shumë i lumtur sikur kjo lloj historie të kishte mbaruar një vit përpara. Dhe të shi të mërshim, ta shi e rrdi rrada, po mërë me këtë punë. Të shumë, se shfarë do të prodhoj. Zri, ne kemi im futur në një fazë vrullshme me komisione, si pasoja saj që ne quajtëm si një loj dakordësi e marveshje, por që këta realisht e mohoj një gjëtil, e quajnë pra këthimin në normalitet, atë se shfarë realisht po prodhojnë, ndërko po meren edhe me çështjet reformës gjithore, e të tjera zhvillime, amnistia që kërkon dakordësi e tjetjerë. Por më lejo që përpara se të pyes për prishmëri tuaj për këtë hap, të pyes çfarë ndodhi me kreu në grupit? Ishte ndikim fakti që ju surreshtua të rithemelimi, si ta lexoi opinioni publik? Po si e kështu? Në një farë mënyrë, po e di unë, grupi i rithemelimit kishte ja dy deputet atje që edhe kërkuan, domethënë personazhi im nuk ju dukte. Domethënë një linjë tjetër politike dhe ne mendojmë ndryshe që është drejtë atyre, absolutisht. Dhe kush mendon ndryshe nuk ka pse ndjek më mbrapa, se kryetari i grupit nuk do të thonë që je udhëheqës, ideologu. Thotë kryetari i grupit është një çështje administrative që ne kemi pas bërë një marrëveshje për ta bërë me rotacion. E, kështu që sa të prishin grupin, prishin dhe atmosferën, tërhiqje më, që mu nuk më bënd dësha mirë kryetari grupit. Se unë gjithë jetën kam qenë më shumë se kryetari grupit. Mu më bënd dësha mirë idete mija, folja, drejqi. Kjo jeta politike, publike që kam bënd gjithë jetën. Kjo që gjykoj që edhe për oportunizëm, për të majtë grupin, si një mundësi që është për të folë, për gjithë ne që janë të grupit. Se pra ne jemi pojtë një grup, për t'i dhënë një shansë vetës për të pas një hapësirë në brënda parlamentit, më shumë nga e burokracia, sharët që kanë të grupe tjera. Dhe të vazhdoj, Zoti Duka e bënë këtë punë, po ka që mirë se unë. Edhe të shi flasim të gjithë, një rrujmë lirinë tonë, për të folë gjithë se kush mbas ideve që kanë kohë, kuptoj, se unë nuk kam ndërmend të ndryshoj idetë për të majtë grupit. Kuptoj, unë më mirë ndryshoj grupit se sa idetë. Kjo është e thjesht para, s'ka kur gjë të keqe këtu në këtë mes. Mendoj që kemi gjetë një formulë shumë pozitive. Pastaj ato kolegët e grupit kanë gjithë lirinë. Tashi e kanë dhe më shumë. Kështu që mund nuk është se më shqetëson që qeke kryetar grupi, apo si e kryetar grupis. Unë nuk besoj që një deputet ndalon nga tjerët të qenit kryetar grupi, apo jo. Unë besoj që ideet e mija, fjallët e mija, i kam thënë si me kuretarë, si pa kuretarë. Bile se unë kam frikë që gjysma nuk e kam ditë që kam qenë kuretarë. Pse? Po, se kjo periudhë është ka hiqë fare, se kjo është, jo, mëzë, kjo është një loj... Edhe qytetarë, e kuptot që farë bëhet për kreu, në qërë për kreu në grupit në kazmet bardhin, apo? Absolutisht, zbëhet asë, a, tjetër punë, sepse atje grupi është i lidhë, nuk është i lidhë me idetë, është i lidhë me pushtetin, me burokracin partijake, jeti i parë, jeti i dyti. Mbrënda grupi jonë ka të thash është një grup heterogen në i farë mënyrë, se gjithë se kush ka partijinëve. Po i cila në këtë mënyrë rreshtimi, që së është politik, i jep mundësi që mbrënda burokracisë parlamentare ti të marrësh kohë të mjaftueshme për të folë një, mos jesh mrrav atje, si më thënë, ja, si që thatë ju të shi do rrishë. Po e zemë rradhë ke Zoti Bardhi, ku të binë rradha me folë ty, sa minuta do folë është tite. Edhe, këshu që sa të i hymë kësa historie, ja ku e geni grupin, kretar ligu, në, se të thash,
grupin e bën individet, a i që flet, a i shu, ke grupi jo, ka që folim fare, ka që flasin, si, shka ke grupe tjera politike. Shu, që mu, jo, kjo seri ka që atyushim, se kërë dhe si pasoj e shëndrimi tuaj ndër rithëmëlimit, tani. Po, sigurisht pra, po të shi si të bëjë, ndryshoj për të bërë, si më thënë, me, për të bërë brigadier, dilke punoke ndërmarrja tjetër, jo, ma, që, ma mirë, ja, mirë, zanat që i mirë, kuptati atë, dhe rri atje, pa u bë brigadier. Ke një koment për të. Ta që jenë fare të lirë për të bërë, po kjo së më qëtë së fare mu. Sëpse unë jam vet njëri që sulmoj politikisht, që maj qëndrimet të ndryshme, ta thash, diri që s'do bëje këtë punë, s'do isha ma kërë që jam. S'do kisha vlerë, ku të i njifni ju ato deputetet tjera atje, parlament. Besoj që të traqereju, se njifni, ku të të pse njifën vetëm 10-15 veta, pse njifën, sepse ka një jetë aktive politike, sepse flasë, sepse thonë diçka ndryshe. Flasin dhe kanë çfarë thonë. Ka kuptoni kështu që se mund të njohim ndryshe, njohim se i kritikojmë se s'flasin, kështu që prandaj s'u the përgjigje. Kto janë organizime të brendshme në kuvent që më shumë ti lidhen me interesat politike dhe padyshim ku dy grupet më të mëdha PSPD janë ato që më shumë se sa grupe politike janë dhe grupe interese, sepse nesër nëse PD-ja do vinë pushtet, nga mënyra e organizimit aty do varet edhe piramida se kush do angazhohet, se në fund të gjithë atje e kanë synimin për te idealizmit. Ndërsa mënyra e thjeshtëzimit që i bëri Zoti Sheh është profili i tij politik, dhe ndaj kam mbetur një aset në politikën shqiptare për shkak të mungesës së këtij konfliktualiteti, për shkak të mungesës së le themi edhe dëshirës për të viktimizuar, sepse dikush tjetër do mund të t'i binde davullëve, do thriste televizionet, do t'i thosht, hajde se do jap një deklaratë, unë ju, sepse këm sulmoj, këm bëri, këm për, në thënë, trajtimi mi në lojë sportiviteti i këtyre ngjarjeve. Shika, në këtë historinë që jetojmë sot ne, dhe me thënë, ka një dramaticitet, po për gjëra krejt tjera, jo për katër. Do më thënë, po ka sepse dramaticiteti i kësaj kohë është kjo. Në esenca, thejbi, pasaj gjithë tjera të janë sora. Që kemi një qeveri që po abuzon me Shqipërinë prej 12 vjetës. Një më vjetë, prej. Po që opozit e kemi? Dhe kemi një opozit që sështë dhe gjendje të i përgjigjit pra. Kemi një opozit që ka 2 vjetë e gjysh që meret, nga të rohet me kam të veta, meret me halë të veta, dhe 2 vjetë me rallë jemi marë. Ky është i Amerikës, ky është i Rusisë, drejtë ta. Kush është grupi më i madh dhe më i vogël? Tashim fund fare na doli edhe një histori tjetër, kuptoti me spak e pas pak. Domethënë, ky është dramaticiteti i demokracisë shqiptare. Kjo është vështirësia numër 1. Ky është halli i madh që kemi. Që kemi përpara një qeveri të cilën duhet ta kishim rrëzuar me kohë për të shpëtuar një pjesë që të thush gjës publike nga Shqipëria, dhe nga krau tjetër kemi grupet cilët për interesat e veta personale, drejtë, si janë gjëndjet organizuar, nuk janë gjëndjet meren me thelbin, dhe meren me qëshet ansorë, me që jemi marë opozita këto 2 vjetë e gjysë. E marë këtë pra, ku që kontrolon grupit më të malë opozitar, Berisha apo Bashkë? Pasaj në doli dhe një grupës tjetër, pa është dhe Bardhi, po me qinë është këtë Bardhi, është me Berisha apo me Bashkë? Pasaj ky me si qinë të shkoj, do me thënë, gjithë historia politike opozitare, është me këto gjëra, e mbushur me këtë, është bosh me i fjallë. Do të dhja. Kur fakt historia opozitare, duhet ishe kjo. A do të andryshojmë ligjin zgjedhor? Ne. Do të dhja, se kjo është temë politike, kjo është thelë politikë. Si do të shkojmë në zgjedhje, që ti hapim shansë edhe forcave të reja, të andryshojmë, ja të ndryshojmë rregullat e lojës. Jemi një skuadër që po humbim. Po prej 2-3 herë, pra po s'po ndodh, pra kjo, deri tani nuk po ndodh. Dhe kam frikë që po ndodh. Dhe kështu ti Rama është rregull, po ta tjerë pse se duan. To janë gjëra substancë politike. Pjesa tjetër është guacë. E kuptoj. Mu nuk më intereson fare për shkakun kush e drejton komisionin zgjedhor.
Se të shikan sa ju një komision të jeshtë. Në komision është a i me o erdin me dëmjanë. Që ka për detyrë të bëjë këtë punë. Dhe unë urojë të bëjnë mërë. Nuk me intereson fare se ku shështë aty. Qëfar produkti? Po pra, a i ishtë a i Alibe, apo të vijë këtë Bilyk Bashi. Që me hynë punë fare. Mu me hynë në punë. A duan të ndryshojnë, a kanë dëshirë për këtë punë me ndryshu. Komisioni gjendror, nejti 2 vjetë e gjithë zbërë jo. Do t'i të gjojmë dhe këto kolegët tjerë. A janë aty për ndryshu sistemin? A janë për të kontribu, për të zgjeru hapsirën opozitare? Apo janë aty për të siguru një kacollë politike, do me thëmë një listë për vetën e vetë? Kjo është tema e madhe, kjo është tema Shqipnisë. Nuk janë këto muhabetet që bëjnë të mënyrë. Dhe ta shpjegoja për me publik se këdhe ti ndjekësit e tut, shumë, votuesit, e du një shpjegim? Po, po, ja shpjegim e për kjo. Jam ndaj të njëti një qëndrim në këtë pikë për të vendosën një hierarki të problemeve. Dhe fakti është që opozita, për fat keq, ende se dinës e se ka kuptuar për është në kushtet e të pamundurës për të vendosën një agendë. Në zgjedhjet e 2021-shit, për shkak se s'kishte ndodhur asnjëherë që një parti të qëndronte më shumë se 2 mandate në pushtet, opozita ishte e bindur që ishte ardhur rradha për të shkuar në pushtet. Dhe fushata elektorale, më shumë se sa një fushat që i adresohesh qeverisë dhe prodhonte një ofertë politike dhe ekonomike qeverisë së, ishte një duel i heshtur mes PD-s dhe LSI-s, për të ndarë për shtetin, sepse që do e menin e kishin sigurt, dhe kur nuk e morën, atu fillojt kërkonin përgjësit e kënjëri tjetëri. Tashmë, kur zgjedhjet janë në prag, dhe kur Rama ka shpalosur ambicin e ti edhe për 2030-ën, opozita sërish nuk po kupton që ajo që është më rëndësishme është prodhoj ofertën e vetë. Se opozita mendojnë që mund të vinë pushtet duke denoncu dhe duke akuzu. Po, pa dyshim që kjo është detyrë opozitës. Por, nuk mjafton që kjo qeveria tjetë korruptuar që afër fetit të vishën pushtet. Pa pas një ofertë besushme, pa pas një ofertë politike, ekonomike, edhe një leadership të ri. Por, në këto kushte vim sërish të gërmëri. Nga 3 grupe u bën 2 grupe, pasaj përbashkohen, tashi grupi madh brenda ka e disa rival, me që Berisha është në balkon, këta të tjerët janë luft me një i tjetrin, kush do zëvënsoj Berisha, ndërkoj që Berisha nuk del do të nga shpia, dhe në përpjekje për të bërë të parin e fshatit, për harrojnë që vendimet merën në qytet. Dhe kur dvi dita zgjedhjeve, sërish, së shtudi që qeveria socialiste të qëndrojnë pushtet në një proces zgjedhor shumë të let nga që mund të akën mendu. Dhe kjo do tjetë dramatike për shoqërinë, sepse një parti 4 mandate resht dhe me ngarkes kaq të madhe korupcioni sa që ka aktualisht, prodhon një kosta shumë të madhe për shoqërinë dhe për vendin. Problemi këtu vazhdonë sërish që në opozitë janë luftë kushtë marri frenat e kësaj partije që ka ngellë, edhe këshu e shkallafitme që si që është, dhe nuk përmendojnë se si të përbalen me këtë qeverisje, të mundësh një qeveri të cilën t'i e ke si puna ti boksierit në ring me brinjë të thyme, me dorët në rrydhme, me kyqë të nëzjerëm, nga gjithë historitë dhe aferave korruptive, duket një gjë shumë e thjeshtë. Nërko, opozita, endë sot e kësaj dite, nuk ka një leadership me cilin t'i ofrot qytetarve t'i thot, ky është ekipi i ri me cilin do drejtojmë. Mos harrojmë se populli ka largu PD-n nga pushtetin 2013 dhe nuk e largohet duke i thonë bëni ca ditë pushimi ju se u lodhët shumë. Por, kur partit zbresin nga pushtetit, zbresin për të rinovu, për të rikonstruktu, për të largu të vjetrit, për cjell të ri, për cjell ide të reja, projekte të reja, platforma të reja. Ndërko, në PD mendojnë që këta do vim pushtet me që Rama është i korruptuar, dhe do vim po ne që ishim 2013-ën. Se ka qenë si mundësi kjo, në erdhi rradha. Pikërisht. Vetëm 2 mandate. Dhe kjo gjë s'po kuptohet, dhe kjo mund të shojë afërfen favorizimin e palës tjetër që ndoshta nuk dhe vazhdon në shën terren edhe vazhdon. Ndoshta se meriton të vazhdojë të qëndrojë. Ka është komode. Dhe keni qartë se si do të shkojë partia juaj në këto zgjedhje? Sigurisht varet nga kodin, ne nuk e dim se çfarë do të prodhojë.
Po në rrasë se këta nuk ndryshojnë e zgjë. Edhe në qështje zonale, katër zona, si do të veprosh? Njëherë, ta thash kjo gjithat, do të varet nga kodi. E dyta do varet edhe nga rruga që do të bëjmë si opozita. Do gjejmë pika që bashkohemi, qofse nuk gjejmë pika që bashkohemi. Qështje koalicioneve? Do të hymë vetëm. Si që kemi hymë, po kam hymë shumë merë, gjysë në jetës kam hymë vetëm. E nuk e qujnë një trishtim masë, sepse e qujnë një kontribut për këtë punë. Ta shi unë kam që nga viti i ri, që u bënë 2 muaj, dhe më thënë, që i them tyre zotrive që janë kolegë, që unë kam 4 pika, jo se këto janë ato... Po, që do të zgjidhin, por, dhe shka po. E mojësijot, por, që këto e ishin temat aktuale, të cilat ishin, edhe janë sot e kësaj ditë, do hymë parlamenta vëdorimi jashtë. Se këto janë të thash tema politike, mos më intereso asku që drejton grup në këti të satit. A do hymë, sepse jeta politike, jeta publike, detyrimi që kemi jetë jemi parlament. Ajo loj, atje reakcioni, rezistence, VM, si doli që s'kishe ne i vlerët ma. Kjo ishe pika e parë. Pika e dytë është, do ndryshojmë kodin zgjedhor, apo jo? Do ndryshojmë me themele, që ndryshojmë derivati politikë që del nga zgjedhjet. E para, e dyta. E treta është, do të lejmë spakun, drejtsin e re me gjithë defektet që ka të punojnë. Ta konsiderojmë një institucion pavarë, ne më të smerëm e këtë punë. Atje, do marri nga qeveris, do marri nga të opozitës, që është punë e tyre, ne gjykojmë politikisht për çështjet e korrupsion. Nuk jemi asë prokuror, asë policë. E treta. E katra, a do shkojmë, përmisojmë marrëdhënie me komunitetin ndërkombëtar? Apo do jemi, si me thënë, arrigjit e politikës ne, të që këtu i herë shko në një derdë vogël që të qelin atje një herë. Pa një linjë, pa i boshtë, do të shpesherë duke bërë kundushtare, kemi izolune, ja dorëzumë Amerikën Parti Socialiste, Edi Rams. Këto janë 4 pikat kërësore, në këto mund të nështrosh këtë. Ta që qëfar ka ndodhë? Që unë themë që ndoshta do filloj, dominoj një lojë logikën. Parlament kanë të hy. A hynë? Kisha drejtë unë, apo kishin drejtë ato? Si i bigja punës? Që këto thoshën, kjo është rrugë pa fundë, kuptote jo, pa këthim. Revolucion, do rëzojmë, tjetë, është rruga pa këthim, po ja që i pas ka këthim, pra. Dhe jo, shumë plafdishëm, po mirë prap, po themë, unë u këthim. E zbatun një, a do të bëjmë tjetërën, pikën e dytë, që do ndryshojmë kodin zgjedhor. Hajde në qofë se ndryshojnë kodin zgjedhor, e kanë gjithë firmën, aprovimin tim, unë të thashë. Kam një vit që kam firmos me 30 deputete, kam dorëzu në parlament, si që kam dorëzu këto tjerët ka 2 vjetë. Dhe më thonë, ide të mija i kam dhënë dhe formën atë guackën ligjore, vetëm e vetëm që të hecim për para në këtë ligjë. Edhe e treta, ta thash pozicionin tim, unë për sistem në drejtsis kam 1000 ankesa, edhe djebë gjeta pak shtek aty në komision të ligjëve, i thash 2 fjallë, sepse do marrin analizë institucionet e pavarë. Kush është defekti i sistemi drejtsis sot? Po ne kemi akoma me mira gjyqjet pa bërë që presin 6-7 vjetë, s'kemi personel, u bërë i organizimi gjukatëve ka qytete që si kanë numrin e asë prokurorve, asë gjukatëve, ka qytete tjera që kanë godinë gjukatë, s'kanë gjukatë, ka qytete që kanë gjukatë, s'kanë godinën, sepse s'mlillën do të dosjet atje. Ky është problemi jonë, sot për sot. Gjukata e larë ka 30.000 dosje për të shqyrtu aty, sepse këto janë halët e qytetarëve ndaj sistemit të drejtësisë. Ndërsa gjithë reforma, gjithë ideja, gjithë perceptimi popullor për drejtësinë është reduktu këtë spaku. Spaku është një instrument brënda drejtësisë. Ndërsa i më i ashpri është bërë për... Edhe për spaku në unë të thashë, gjykimi i më shky, do në gjithë punoj më shumë, zvoglojnë e fushë, nuk mund të merët spaku me gjithë gjërët e Shqipërisë. Shtohen i njerës dhe shtohen edhe parat. Nërsa ne me spakun jemi marrë duke i thënë, ti organizatë terrorisë, ti e këtu, ti e atje, kupta. Ta shimë ndërkohë në presim që spakut fusim brënda ministrat socialistë, që kjo është e vërteta, me thëmë drejtë. Që kjo teza jo në korupcionit të certifikohet dhe të verifikohet dhe në rrugë gjimësore. Pra e këtu gjuhës berishës për spakun. Pra ndaj për themë, këto zotrit, a ka një ide të qarë për këtë punë? Ta shi me komitetin tërkëmtar do ulemi, si të barabartë, si të sinqerë. Që këtu prapër zërisha? Ta shi, të gjitha këto tema, këto në ndajnë, dhe këto janë tema politike.
Mu nuk më ndanë ajo që diskutojnë ato, se kush dhe jetë kuretari grupi, kuretari kësaj, këto e kanë emrën mëndje për të bërë emrimëre. Thotë, kjo e shqetëson shumë, sepse du numerikisht mbrënda vetë vetës të fitojnë luftën me grupin tjetër që i ka dalë, po e zemë atje. Edhe kjo luftë e konsumoj opozitën shqiptare. Kush është më i madhi, kush është më i vogli, pse? Sepse po të ketë ndryshu kodi zgjedhor, kjo punë s'ka më rëndësi fare. Se më i madhi është ai që dele merr vota e qytetarëve atje. Ndërsa, por ngeli ky kod më i madh, ajo lista atje në zgjatet aty, atyre që do hynë, edhe kjo është shumica e debatit. Shumë shkurt, opozita është shumë e madhe se sa Partia Demokratike. Opozita nuk janë as 10 partit parlamentare përfshirë dhe partinë e Zotit Shej. Opozita janë edhe shumë qytetarë që nuk janë dakord me qeverinë, por që nuk gjejnë veten ku ta çojnë këtë votën. Opozita do duhet të ishte sot, si ai proj që mbledh gjitha raketë dhe ta çojë ujin me i vend. Nuk është duke bërë këtë, sepse ende është në luftë me vetveten. Nga njëri luftë mes grupeve dhe luftë brenda grupeve, kush do të fitojë më shumë besimin e kryetarit, i cili shpresojnë që një ditë të lëshojë një testament të thotë kush do e përfaqësoj këtë në fushatë kështu me radhë. Nëse nuk do të jetë në gjendje të kuptojnë rëndësinë dhe të vendosin agendën e gjërave që duhet bëjnë, fushata do të jetë një shkatërrim dhe me pasojat e rënda për. Faleminderit Kikia, faleminderit Zëshej. Do të kemë sërish të besoj, çojmë njerëz që do gatuajnë ky nën komisione për reformën. Shpresojmë që të marrë konsent. Uroj jam optimist për natyrë që të bëjnë diçka për veten e tyre. Duhet ta kuptojnë situatën që ja. Në entuziazëm madh për këtë punë nuk kam, sepse ta thash, nuk është puna se ajo formulë komisioni që isha atje pengon të reformë. Po brava, është tek qëllimi dhe tek përmbajtja. Absolutisht, se këto e kam bërë këtë punë, mirë që e kam bërë zgjidhën sa hallët vetat, po të bëni punë pak. Kjo është e gjitha. Shohim, do e shohim prapë këtu së bashku. Faleminderit. Faleminderit. Në bashkove sot.